Në djepin e demokracisë, Greqi. Shumë njerëz të pastre po kthehen për të jetuar në përshpellat e shumta që ndodhen pranë akropolit në Athinë. Sipas historisë, një prej këtyre shpellave tashmë të banuara ka qenë edhe burgu I filozofit klasik, Sokratit, rreth 25 shekuj më parë. Por çfarë do të mendonte Sokrati për këta grekë që jetojnë në ditët e sotme në përshpella? Kështu e nis reportazhin Giganti Euronews duke analizuar gjendjen ekonomike në Greqi. Ku personat e papunë të cilët ende në rrugëve të krye qytetit grek për të gjetur ushqim, preferojnë ta kalojnë natën më mirë në një shpellë poshtë urës. Georgia Mamanoglo, një 66 vjeçare e cila ka punuar gjithë jetën si pastruese, thotë se përpiqet të gjejë ushqim nëpër kazanet e plehrave dhe se nuk është e para që e bën këtë. Ajo jeton në një kasolle të krijuar brenda një shpelle. Kam marr ushqim në mbeturina sot. Unë nuk jam e para dhe as e fundit që jeton në këtë mënyrë. Familjet e tëra greke bëjnë këtë gjë. Ndërkohë Mathajsos Monselas, 58 vjeç, shprehet se deri para pak kohë kishte jetuar në shpellën pranë akropolit, ose e njohur në burgun e Sokratit, por ishte larguar prej aty për shkak të minjve të shumtë dhe tashmë jeton në një tend. Në shpellje më I srehuar nga I ftohti, është më mirë se të jetosh në një stol apo rrugë, por kjo është ende një jetë e mirueshme. Sipas një organizate greke e quajtur Klimaka, numërohen rreth 20.000 të pastre grek, pjesa më e madhe e tyre në Athinë, ndërkohë që mes tyre ka edhe shumë të diplomuar.